me ceremoni rasti, sot është bërë porurimi stacionit të pompimit të pompave në Sozi në fshatin Ashec dhe Kujush, ku me këtë rast do të bëhet zgjidhja problemit të ujit të pijes për 14 fshatra të komunës së Prizrenit. Në këtë ceremoni, pos ushtruesit të detyrës e kryeshefit Fatin Berisha morën pjesë edhe zëvendës ministri Geto Armjeku nga Ministria e Ekonomisë, Ismet Vrapçani, shefi bordit të hidrogjonit jugor dhe ushtruesit detyrës e drejtorit teknik Besart Grazda, si dhe zyrtar tjerë të hidrogjonit jugor. Me këtë rast, kryeshefi Berisha ka njoftuar lidhur me këtë ceremoni të sotëm dhe tha se ndihet i lumtur që tashmë kanë arritur që me këto pompime të furnizojnë pandërprej 14 fshatrat e komunës së Prizrenit dhe më tej. Sot i përfundojmë të gjitha aktivitetet tona për zgjidhjen e problemit të energjisë elektrike në stacionin e Sozis në Ashec, ku nga ky stacion furnizohen jo më pak se 14 fshatra. E dim që kemi pas probleme të jashtëzakonshme në furnizim të rregullt për shkak të ndërprerjes së energjisë elektrike, por sot ky shqetësim nga sot do të bie fundi. Këtë duhet të falenderoj natyrisht edhe aktivitetet e kompanisë, të cilat kanë me angazhimin e gjithë punëtorëve kemi arrit që me mjetet tona vetanake të sigurojmë gjenerator jo vetëm këtu në Sozi, po edhe në burimin 40 burimet kryesore, po edhe në Kujush. Më të nësot përpërurojmë instalimin zyrtar të tre generatorve të cilat do të nëndihmojnë dhe njerë, po e thamë, do të nëndihmojnë në përmisimin e furnizimit për gjithë konsumatorët, në rend të parë për të evituar problemet e ndërprerjes e energjisë elektrike. Unë duhet të falënderoj edhe njëherë për para se të japë fjallën se vëndës ministrit të ekonomisë, duhet të falënderoj edhe bordin për mirëkuptimin që kishin për të na lejuar këto investime pasi që nuk kanë qenë të planifikuar në plan biznes, po duhet, natyrisht, së fundi duhet i falënderoj edhe gjithë qytetarët, në nëpër konsumatorët tonë, të cilat me pagesët e tyre të obligimin ndaj kompanisë, na kanë dhënë mundësin që t'i krim këto investime. Zëvendës Ministri Geto Armjeku tha se parime kryesor i ministrisë tonë, por besoj dhe hidrogjonit jugor, kujtoj se është punizimi me ujtë e pijes, ujtë ka prioritetin tonë, dhe pasaj ka vazhduar. Po e përurojmë një investim të vogël që kompania ka bo me mjetet vetanake, por me një impakt ndikim shumë të madh të qytetartë. Pra është një rasti mirë me përcjell porosin e dunë, tarifat që qytetarët paguin, u kthejnë atyne me shërbime cilësore prej kompanisë. Është një investim vetanak, për dallim prej shumë investimeve të tjera që po bojnë kompanit e ujësjellësit me financim nga Ministria e Ekonomisë, si vjetë me një vlerë prej 5-6 milion euro, kemi financu rrëth 20-21 projekte të ujësjellësit në visëve të ndryshme të Kosovës, ka edhe një projekt edhe me hidroregion Njugor. Shpresojmë të vazhdojmë me këto investime viteve të arshme. Vitin 2025 gjithashtu planifikojmë 10 projekte, tërto do të ketë edhe projekte nga hidroregioni jugor i Prizrenit, por çka është e rëndësishme është që ujin e trajtojmë si një burim të rëndësishëm për qytetarët, e shfrytëzojmë në mënyrë sa më racionale edhe përmes një shërbimi cilësor, atëherë mundohemi me përmirësu jetën e qytetarëve. Ky vendburim, për atë sa jam i njoftuar, ka një kapacitet rreth 60-70 litra në sekond, furnizon 14 katune të rajonit, janë rreth 2300 konsumatorë që përkthehen në gati 15.000 banorë që përfitojnë drejt për drejt nga një investim i rëndësishëm i kompanisë. Unë përgëzoj edhe njëherë kompaninë Hidroregion Jugor edhe shpresoj që të vazhdojnë punën veçanërisht për shfrytëzimin sa më të mirë të burimeve të ujit dhe për përmirësimin e shërbimit për qytetarët. Faleminderit. Shefi bordit Ismet Vrapçani me këtë rast tha se ky është njëri nga projektet e hidrogjonit jugor, tashmë do të jetë në shërbim të 14 fshatrave që të mos kenë reduktime apo mungesa të ujit të pijes. Dhe kemi para po që vitin e ashtë në të bojnë investime dhe në përmësimin e rjetët e egzistuese, sidomos ato vetë investime në rjetët e për qytet, ku kanë qenë shumë të i vjetruar instalimi dhe përmësimin e sifësisë ujit. Kemi pas vështërsi, kemi pas probleme, edhe me ndojmë që me vitin e ashtë me planifikim drejtë të i kalot dhe kjo veprim.
Edhe ushtruesi detyrës së drejtorit teknik Besart Grazhda shpjegoi të gjitha angazhimet që ka bërë kompania deri më tani sa i përket finalizimit të këtij prurimi që do të jetë shpëtim për 14 fshatra, por edhe më shumë edhe për qytetin e Prizrenit. Ky burim ka një lartësim bidetore në 307 metra dhe uji pompohet deri në lartësinë 607 metra. Ky është stacioni kryesor. Rrugës i kemi edhe dy në stacionet të tjera, të cilat janë në Kojush 1 dhe Kojush 2. Investimi sot i cili është bërë për këtë generator është i domosdoshëm, pasi që është alternativa e vetme për furnizimin e këti stacioni me energjit elektrike, pas në tërprerës e energjis nga ona operatorit ekonomik përgjes për furnizim me energji elektrike. Ky investim ka do të gjej një vend të mirë, pasi që me investimin e këtij generatori do të furnizohen të gjitha fshatrat 24 orë me ujë pa ndërprerje të energjisë që është indikator kryesor në ndërprerjen e furnizimit të ujit. Ky investim ishte nevojë domosdoshme për këta banorë të 14 fshatra dhe për vetë qytetin e Prizrenit.